Përshëndetje, të nderuar televizikues, përshëndetje mysafirë në sall. Mirë se vini në kuizin më të shikuar në botë, kush do të bëhet milioner? Sonte kam një përshëndetje të veçantë. Kam dëgjuar se më të dashurit, më të mirët, ata që japin kësaj bote shije, fëmijët e shikojnë shumë kuizin kush do të bëhet milioner. Andaj i përshëndes me gjithë zemër, ju përqafoj të gjithëve. Kam dëgjuar sepse ata e arsyetojnë mos shkuarjen e tyre në shtrat për ta shikuar kuizin milioner. Kuizi milioner prap mbetet i preferuar për fëmijët, andaj kërkojmë mirëkuptim nga prindrit që t'i lëjnë, ta shikojnë dhe ta arsyetojnë mos shkuarjen e tyre në shtrat. Andaj kërkoj falje nga mosha tjera, me gjithat këtë përshëndetje sonde kam vetëm për fëmijët. Ju duam shumë nga kuizi milioner. Edhe! E di që më së paku dëshirojnë të presin kandidatët që sonte janë Shqyqy Gjibo Prizren, Bujar Mustafa Vushtrui, Kristavgji Bakiu Tiran, Kasim Krypa Tiran, Fitrije Pizullahu Podjev, Samir Nebiju Prishtin, Eva Rustami Tiran, dhe Gjani Gjapa Elbasan. Rënditni këto lëngje si pas kohës avullinit, duke filluar nga ajo që avullon më shpejt. Uj, vaj, benzina, alkoholi. Rënditja është kjo. Alkoholi, benzina, uj dhe vaj. Dhe kishtin më të shpejt e kishte Kristavgji Bakiu, Tiran. Bravo, Kristavgji. Të ndëruar të shikues, kemi tani kandidatin e parë në karrigën e nxehtë. Ajo është Kristavgji Bakiu, vjen nga Tirana, është inxhiniere e tekstilit me profesion, apo jo? Kam qenë për momentin, kam qenë biznesmeni, tani për momentin rishijoj frutet e punës që kam punuar. Që i ke punuar, po, sigurisht. Do të kishte Lakmi dhe Armani dhe Versace, dhe tjerë, pa, Korabani. Jeni në shoqërimin e shokut, apo, bashkëshorti tuaj, Agron Bakiu. Përshëndetje, Agron. Agron, nga informata që unë kam, më herët ka qenë edhe një antar i familjes suaj, por nuk kaloj të gishti i shpetë. Dhe kush ka mbetur tjetër të vi nga familja juaj këtu? Tani ka ngelur dhe djali. Mirë juroj, mirë se ardhi, gjithë familjes Bakiu. Falenderit, falenderit. Dhe si duket nëna e... Si e pat... Adës, Ada Bakiu, po, ishte kandidate në... Ishte në shpetë dhe nuk kaloj. Ju keni ardhur me plët dëshirë, apo keni ardhur për të marrë hak? Ndoshta mund t'jenë të dyja. Mund t'jenë të dyja. Ndoshta mund t'jenë të dyja. Si do që tjetë, të uroj fatë. Kristavgji, të thrasin ndryshe, apo... Gjiku. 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 Milioni, t'ju thrasë Gjiku, gjatë rojës? Gjiku, gjithsejt janë 15 pyetje. Në pytin e 5 është pragu i pari garantuar për 250 euro, në pytin e 10 pragu për 1750 euro dhe premia për 50.000 euro do të fitoni kur të përgjigjeni në pytin e 15. Mund të shfrytëzoni tre ndihmat, gjitha për një herë, telefono mikun, pyet publikun apo 50-50.
Po fillojmë? Gjiku, fillojmë? Po, po, po? Fej. Kam një qëkë emocione. Po, ju kuptoj. Shkojmë e pyetjen e parë. Cila nga këto fruta, si pas një thënjeje, e ka bishtin prapa? Kumbulla, dardha, molla, mandarina. Atëherë, themi të gjithë që dardha e ka bishtin prapa. Të një populore. Me gjithë se të gjitha këto kanë bishtin prapa, ju keni dhënë përgjigjen e saktë si pas thënjes. Ju lumt. Pyetja radhës. Për një prodhim të realizuar me punë dore thuhet se është profesional, artizanal, elementar apo arkaik. Por punimet e dorës janë punime artizanale. Kështu që përgjigja ime e përfundimtare do të thosha është nën B. Sakt. Pyetja e tretë. Si quhet dhoma që shërben për djersitje? Bodrum, frigorifer, furr, saun apo skena e quiz milioner? Është karige më shumë. Karige, kështu që është me nxehta. Për djersitje. Atëherë përgjigjja ime përfundimtare do të thosha është sauna, nga që e përdorin edhe shumë për rënien nga pesha. Po, sauna ka priardin, do të thotë një praktik nga Finlanda. Po, sauna është, po, vjen, sepse mbreti i Finlandës në shekullin e 15 kishte kërkuar një mundësi të mirë, do të për të nxjerrë dhe për të për të djersitë, do të për të pastruar. E dija nga Rusia, sepse thonë që saunat me mështenka po bëhen në Rusi. Keni dhënë përgjigje të saktë. Cila nga këto kafsh është simbol i kokëfortësisë? Kali, mushka, gomari, lopa. Atëherë, përsëri do të them një fjalë popullore. Kokëfort si mushka. Përgjigjja ime përfundimtare është nën B. Sakt. Cila nga këto qytete është i njohur për serenata? Elbasani, Vlora, Shkodra, Mushka. Prej kur po nagnojnë mushkat? O, Katri Vokopolla! Cila nga këto qytete është i njohur për serenata? Elbasani, Vlora, Shkodra apo Korça? Dhe do thosha Korça e famshme, Korça e serenatave. Përgjigja ime e përfundimtare është nën D. Do të thotë jeni e sigurt apo jo? Dhe mund të këndosh vetëm ndonjë varg nga një serenatë korçare? Po. Ju lutem, me kënaqësi do ta dëgjoja. Po, atëherë fej. Ti rrie në dritare dhe unë për karshi, të lutem na mje vjeqe, ta pimoj një godraki. Se vite ti kin tutje, dhe i kin një nga një. Sakt, bravo, bravo. Se vajtë të një. Gjiku,
20 euro. Urime. Urime. Ju falenderoj shumë për atmosferin që krijuat tu, sepse këtu nuk këndohet shumë shpesh. Megjithatë, ju keni një shpirt shumë artistik. Përveç tjerash, kënduat një këngë shumë të bukur. Pasi ju jeni zoni shtëpisë, nuk do t'ju pyes se ku do t'i shpenzoni këto para, sepse ku di më mirë se zonja shtëpisë, se ku harxohen më mirë dhe më racionalisht parat. Pa kesh kuptime, zotria Grën. Gjiku, kush të pëlqen nga këngëtarët? Të huaj apo shqiptarë? Po të huaj pëlqen. Tani më pëlqen ka shumë, po unë them për të brezit tim. Po? Sepse... Adriano Celentano. Adriano Celentano. Cila është kënga më e mirë ti? Ai ka shumë. Një. Po... Si duket do të promovojmë si këngëtare ne këtu? Kur kam qenë e vogël kam kënduar. A ke kënduar? Ka qenë një nga ëndrat e mia, po më pëlqente rryma popullore. Ju këndoni tutje, nuk do të që keni kënduar. Jo, kam kënduar e re. E re, po ju këndoni prapë edhe tani. Dhe keni zë të shkëlqyeshëm. Në festa familjare. Kristavgji, ju i dani edhe kafshët apo jo? Po, kam personalisht dhe një qenush të vogël. Kam 9 vjet që e mbaj, më jep shumë kënaqësi dhe quhet Scott. Scott? Scott. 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 E keni vënë emrin e kolegu tim nga Italia, Jerry Scott? Jerry Scott. Kur ka dalë, Jerry Scott. Edhe një shok imi e ka një qenë dhe unë e pyta si ja ke vënë emrin, tha ja këm vënë emrin Egypt. Tha shpse, ka diçka kjo me racën, është diçka nga Egjipti, tha jo, po nëse cilin dhomë, tha ma bën nga një piramidë. Se ka edukuar, se ka edukuar. Se ka edukuar. Gjiku, vazhdojmë. Si i quajnë shkencëtarët specjet të cilat kërkojnë mbrojtje direkte nga njeriu me qëllim të mbijetesës së tyre? Të rrezikuara, të sëmura, të lëndueshme, të vjetra. Është pyetja e dytë që ka të bëjë me kafshët? Po. Dhe sigurisht ju ka prekur mjaft. Po. Atëherë në mendjen time shkojnë këto emisioni që ndjek me shumë kënaqësi në Explorer. Dhe më vjen keq me të vërtetë që shumë kafsh janë rrezik zhdukje. Shumë specie, domethënë, janë në rrezik zhdukje. Dhe ti e ke këto çan bën dhe don dhe mendoj përgjigjja ime përfundimtare do të thosha në na janë të rrezikuara. Si quen shkencëtarë specit të cilat kërkojnë specit të cilat kërkojnë mbrojtje direkte nga njëri me qëllim të mbijetesës së tyre. Atëre të rezikuara, do thosha. Të mbijetesës, si quen shkencëtarët specit të cilat kërkojnë duen të mbrojnë. Mbrojtje direkte nga njëriu me qëllim të mbijetesës së tyre. Që është një sajtë specie, që kërkojnë të mbrojtje. Atyre, si që është një sajtë specie, të cilat kërkojnë mbrojtje. Edhe ti mbrojnë? Mbrojtje. Gjiku. Po. Do t'ju propozoja shfrytëzimin e ndihmave që kemi? Po. 50 me 50. Gjiku kërkon ta shfrytëzoj ndihmën 50-50. Atëre, përgjigja ime përfundimtare është të rrezikuara. Keni dhënë përgjigje të parrezikshme. Saktë. Gjiku, lexoni ju diçka nga literatura kinologjisë? E kujt? Kinologjisë, sepse ju mbani qenë, apo jo?
Interesoni për këte? Interesoni. Si duket po na provokojnë me pyetjet për kafshët, ëh? Dhe sigurisht do ta zgjojnë një aktivitet apo të provokojnë diçka për mbrojtjen e kafshëve. Megjithse tani edhe specia njeriu është në rrezik, por do më pëlqente. Do më pëlqente të jepje gjithë ndihmën time në mbrojtje të kafshëve, të atyre që nuk dinë të shprehen, nuk kanë gojë, po shprehin shumë. Për të gjithë kafshët në përgjithësi, domethënë tash po kuptoj pse zonjat e bukura kujdesen për kafshët, sikur Kristaf Gjibakiu, Brigitte Bardot e tjerë atje. Faleminderit. Shkojmë në pyetjen e 7. Brokoli i takon familjes së lakrës, domates, patates, trangullit. Atëherë, përgjigjja ime përfundimtare do thosha është nëna, jam shumë e sigurt, sepse në moshën që jam unë më rekomandohet brokolin, e cila bën pjesë në familjen e lakrës, sepse na bën shumë mirë për kockat. Dhe brokoli takon familjes së lakrës, sepse është e pasur me vitaminën A, beta-karoten, vitaminën B1, B2, B3, B5, B6, dhe kalcium, dhe çka jo, dhe përgjigje sakt, e tjera, tjera. Po ju shtohen vitamina tani? Po. Pyetja e radhës. Cila është gruaja e parë në tokë sipas mitologjisë greke? Pandora, Helena, Elektra, Afrodita. Atëherë, ç'është kjo kutia e Pandorës? Anë do t'a përjashtoja. Bën Elena jo, sepse është shumë vonë. Helena e Trojës, është shumë vonë. Do zgjithja Afroditën dhe Elektrën. Afrodita ishte perëndesha e bukurisë. Elektra ishte drejtoresha e keshit. Pse mendoni se nuk është Pandora? Po pse themi, do hapim kutinë e Pandorës. Ishte pikrisht Pandora që... O kap kutia e Pandorës. Atëre? Ishte me kutin... Po e përmendim shumë kutin, por me gjithë më dy që tuaja, du t'ju propozoj prapë ndihmat, nëse keni dy ndihmat pashfrytzuara. Atëre, do thosha ndihmën e publikut. Ndihmën e publikut. Publiku, Kristafxhi kërkon ndihmën tuaj në pyetjen cila është gruaja e parë në tokë sipas mitologjisë greke. Pandora, Helena, Elektra, po Afrodita. Kërkoj që të votoni tani. Atëre kutia e Pandorës. Kutia e Pandorës, jo kutia. Pandora, mendoni? Dhe përgjigja juaj e fundit është? Pandora. Si pas mitologjisë greke, Zeusi dhuroi Pandorës një kuti, ku ajo i kishte të gjitha të këshijat e njerëzimit brenda. Por e porositi mos ta hapte ndërsa ajo e shtyr nga kurioziteti tipik femëror, e hapi
duke i nxjerr të gjitha ato të këqija. Të këqija, dhe unë sot e mora vesh kur ishte kutia e Pandorës. Përfundimisht dhe s'kam për ta haruar. Përgjigja ime atyre është nëna. Nën A. Po. A do të hapim tani kutinë e Pandorës? Kutinë e Pandorës. Këtu s'ka të këqija. Ka vetëm përgjigje të saktë. Falënderit publiku, në emër të Xhikut. Pyetja e radhës. Si shkruhet numri romak? MCM ZC me shifra arabe. 1990, 2190, 1900, 1199. Këtu fillova dhe unë ndërqetësohem sepse mendoja t'ju propozoja ndihmën telefono mikun. Jo, po nuk. Dhe paramendoni po ta thrasim në telefon dhe një nga mikun tuaj dhe të fillojmë t'ja lexojmë pyetjen. Më zë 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 më zë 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 më. Kështu që do mundohem vetë. Shkoj në kokë, mundohem t'i ndaj. Nëse nuk do një të logaristi shumë, mundën një edhe të tërhiqen, një pëse jo. Po, edhe mund të tërhiqen, po... Po, do të provojnë. Ta provojnë njërë. Dërisa të mendoni, ju, unë po e bëj një porosi të Maxi, i Maxi Market, sepse nuk kam marrë asgjë në shtëpinë time, po e bëj një porosi me internet. Në kohën time, për momentin, do kritikohen me dinga familjet, që është një pyetje ka që thjesht dhe ka që vështirë. Ndo shta po të ishan nga shpia, do filloje dhe shkruaja. Po, nuk dua të rizikoj. Thjesht, dhe përfundimisht, unë me 650 euro me burin tim, më pëlqejnë t'i shpenzoj për pushime. Dhe them të tërishem, kështu që sa të bëj gabime, e di që është e letë, po prapë dhe e vështirë, më pëlqejnë. 1.650 euro. Atëherë, Kryptavzi Bakiu nga Tirana, tërhiqet në pyetjen e 8 dhe ne shkojmë me pak publicitet. Përshëndetje, unë jam Julian Beda, ky është milioneri. Lutem luani me mua sepse unë vetëm nuk ja dal dot. Ciao. Shihemi së shpejti me milioner. Vetëm për juve.
Dëruar të rishikues, u kthyem në quizin kur do të bëhet milioner dhe Kristaf Gjibakiu, kandidatja nga Tirana, në pyetjen e 8, si shkruhet numri romak MCMZC me shifra arabe 1990, 2190, 1900, 1199, ka vendosur të tërhiqet. Ju falënderit për lojën tuaj të shkëlqyeshme. Të nderuar në sallë, të nderuar kandidatë, zonja Kristaf Gjibakiu ka vendosur të tërhiqet. Ju keni fituar 650 euro. Dhe sigurisht se ka qenë shumë e lehtë, po na thuaj cila do të ishte përgjigjja juaj përfundimtare, po ta vazhdonim lojën. Po ta vazhdonim lojën, do thosha, do ishte 1990-a. Nëna. Ju do kishit dhënë përgjigje të saktë. Kisha frikë. Më vjen keq. Kristaf Gjibakiu. Ishim me kandidatën shumë atraktive, Kristaf Gjibakiu, dhe për çudit të gjithë kandidatët tutje shqetësohen nga konsekuencat që do t'i kenë për mos gjeturinë e tyre dhe kur atëherë nuk kanë zgjidhje për përgjigjet e tyre. Megjithatë shpresoj që edhe ju kandidatët tjerë me cilë do të vazhdoj tani nuk do të keni konsekuenca nëse nuk i dini pyetjet. Shkojmë me pyetjen e parë. Rënditni këto valuta botërore duke filluar nga më e fuqishmja. Lira turke, dollari, leku, euro. Rënditja është kjo. Euro, dollari, lira turke dhe leku. Dhe gishti më i shpejt është Tasim Krypa, Tiranë. Bravo. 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 I ndjek valutat, eh? I ndjek valutat rregullisht, eh? Ndëruar të rishikues, vazhdoj me kandidatin e dytë, është Tasim Krypa nga Tirana, është me profesion matematikan, fizikan, apo jo, keni përfunduar matematik-fizik, ndërsa jeni në shoqërimin e bashkëshortës uaj, Enkelejdës. Përshëndetje, Enkelejda. Me gjithatë pritja e gjatë, ju shpërbleu mjaftë në gishtë më të shpejtë, sepse për para kishim edhe një kandidate që bashkëqytetare juaja nga Tirana po ashtu. Ju, Tasim, me profesion sigurisht që jeni si kandidat i rrezikshëm këtu, ashtu unë po ju konsideroj, sepse ju dini të luani edhe me probabilitet. Faktit që ju keni përfunduar matematikë, fizikë... Ne, se nuk është të thënë se... Të gjithë kandidatët që kanë konkurruar, pak të ne kam ndjek milionerin, do mënë gjatë gjithë kësaj periude, do mënë kanë qenë gërgjat mirë, gërgjat fort nga shumë fusha, njerë që kanë njori, do mënë përgjithshme të mira, dhe mendoj që aji që aplikon për të ardhur këtu, do mënë ka diçka për dhënë. Pikrisht për këta është kuizi, kush do të bëhet milioner, të të ku të gjithë të jemi të bashkuar dhe të tregojmë diturin tonë. Falë zotit që nuk kemi shumë të shprehur epistemofobin. Dhe të pak të në ato që i dim të shprehim, dhe në përmjet të i kujci. Në gjithë se të gjithë kandidatët kanë kaluar një test të vështirë, do të të për të ardhë dhe këto. Mështu apaj një pytje shumë personale për zonjën tuaj, pëse është e veshur me ngjyra më të hapurë, nërsa ju një veshur me të zezë. Ska gjëgjë, është që është tje stili, apo Enkelejda? Ekuilibrojmë njëri tjetrin. Apo, e mirë. Atëherë,
Tasim, i dini rregullat? Po. A do na i thuani pra? Jo, them me kënaqësi. Na thuani. Janë gjithsej 15 pyetje. Po. Ke 5 pyetje para është garantuar 250 euro. Ke pyetja 10 është garantuar 1750 euro dhe ke pyetja 15 janë garantuar 50000 euro. Kemi 3 ndihmë telefon. Ju kemi. Kam unë 3 ndihmë. Do të telefonoj një miku tim. Po. Pyet publikun dhe 50-50. Po. Atëherë, apo ma bëni pyetjen apo t'ua bëj unë? Jo, unë kam marrë për të pyetur. A ke marrë për të pyetur? Pyetja e parë. Ati që të shtit i themi, hapqiu, gëzuar, shëndet, apo rofë samalit? Si pa hezitim, do më shëndet. Do më përgjia ime përgjimtar është cë. Me shëndet përgjigja e parë. Një restorant fast food ju ofron salatën ngrirë, pije të ftohtë, ushqim të shpejtë, pastërma. Tash fast foodi edhe vetë si ndërtuar, është ndërtuar një ushqim i shpejtë, domthonë për të gjitha brezat dhe përgjigja ime përgjimtare është C, ushqim i shpejtë. Bravo. Pyetja radhës. Me qëfar i rekomandojnë mjekët ilaçet? Me doza, me grushta, me kilogram, apo me duzina? Pa hezitim fare, për anë me doza. Të tjetë me grushta, me duzina, me kilogram, dhe mu... Janë, kam përshtypjen jashtë natyrës mjekësore... Janë edhe pse praktikohen. Praktikohen, por jashtë... Po, mjekë. Dhe përgjigja juaj përgjimtare është? Është nën A, me doza. Të lumë. Pyetja radhës. Cila prej këtyre instrumenteve ka përdorim të gjerë edhe me rrymë? Defi, violina, klarineti, apo kitara? Jo se kam me zitim, por... Për shumë dhe violina përdoret me korend dhe klarineta, do mund kam përdojme përdoret që vjenë dhe duke, por besoj që do mund instrumenti që përdoret më shumë dhe në gjendje të lirë, kërë të në lafës, dhe me korend është kitara, cila ka një prapë shumë dhe gjërë. E përgjegje ime përndimtare është dhe kitara. Kitara. Aferim, aferim, shumë bukur, përshkojnë. Dhe pyetja e pestë për të siguruar shumën e partë garantuar. Tirana u shpall kryeqyteti i Shqipërisë në vitin 1932, 1920, 1912 apo 1936. Tani është i fushë cilën unë e kam shumë për zemër, i njoh gjitha këto datat. Tash i po të hyj me radhë, kam frikë se të zgjatemi. Dhe Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë është miratuar, ose morë miratimin e saj në Kongresin e Lushnjës në vitin 1920. Në përgjigje ime përfundimtare është B. B. Pikrisht, shpallja e Tiranës kryeqytet u vendos në Kongresin e Lushnjës në vitin 1920. Tasim, ju falënderit shumë, 250 euro. Qëfar do të bëni me këto para? Enke Lejda? Po kemi festa për para, do festojmë. Do festoni? Me 250 do të festoni, pas taj tjera do t'i ruani. Kismet. Mirë shumë. Tasim, ku punon ju tani? Unë jam menaxher në një firmë private. Kam i punë të mirë, të knaqshme. Punë të mirë, e? Biznesi lezeshëm, e kam lënë
Dhe më në arsimin, dhe në vitin 94 kam shërbyrë në arsim. Dhe në gjishim pagat e vogla, dhe më në kalova në sferën e private dhe jam i knaqë. Kam dy djemë, i përshnesin nga ekrani juaj mrekullueshëm, i kam shumë të mirë me gjithë dhe jam shumë krenar për ta, Albin me Tomin. Je për të vazhduar lojën apo vazhdojmë me përshëndetje? Jo, përshëndetje këtu, mbarojmë. Si quhet sistemi i dallimit racor në Afrikën e Jugut? Pastrim etnik, segregacion, Afrikans apo apartheid? Domthon pa hezitim, domthon është një fjalë e cila njihet, domthon ka pasion goxha të madhe në vendet afrikane dhe pa hezitim domthon është nëndëja apartheid. Bile për këtë dhe Nelson Mandela sakrifikoi veten e tij në rikaq komburg. Regjimi i apartheidit u vendos nga Partia Nacionale prej vitit 1948 deri në vitin 1994. Do të protagonist kryesor, do të kundër këtij regjimi janë Steven Biko dhe Nelson Mandela dhe kalët të tjerë. Sa kanë qenë më të ju keni dhënë përgjigje të saktë. Vazhdoj me pyetjen e 7. Kalorësi me fytyrë të vrerosur është Zorro, Don Quixote, Cyrano de Bergerac apo D'Artagnan? Tashi me thënë drejtën, unë të katër i njoh këto. Zorri absolutisht jo, nuk ka fytyrë të vrerosur, vetëm se mban një maskë, por nuk mund t'i thuash me fytyrë të vrerosur, bile e kam parë. Don Quixote është më tepër në anën komike, në anën humoristike me ato veprime që bën me bashkë me Sancho Panço. D'Artagnani kam përshtypjen është një trim i cili ka dalë për të mbrojtur Francën e atyre viteve. Mendoj me pak dyshim, domthonë Cyrano de Bergerac. Mendoj më tepër nga ana intuitive. Dhe përgjigjja fundit. Para finit... se të shkoni mendimat, më duhet ju propozoj, po, sepse shpesh nga kandidatët është çështje praktike apo mund të vlerësohem nga dikush që ndihmoi shumë, megjithatë nga përvoja që kam me kandidatët e shose harrojnë që kanë ndihmën. Dhe këtë e bën sigurisht tendosja që kanë nga emocionet. Jo se kam... Nëse jeni i pasigurt, duhet ju rikortojnë ndihmat, ju vendosni, me gjithate. Jo se jam i pasigurt, mendoj që ndihmat i shfrytëzoj për pyetje më të vështira se këto. Dhe të përgjigjja ime përfundimtare është C. Përgjigjja përfundimtare në C. Kalorësi me fytyrë të vrerosur mund të ketë luajtur edhe në publicitet. Nuk kthyem në kuizin kur do të bëhet milioner. Me mua është kandidati Tasim Krypa nga Tirana. Kemi arritur deri në pyetjen e 7 dhe në pyetjen e 7 kalorësi me fytyrë të vrerosur është Zorro, Don Quixote, Cyrano de Bergerac apo D'Artagnan. Tasimi ka dhënë përgjigjen përfundimtare në C. Personazhi i famshëm i Cervantesit dhe lufta e tij me mullin të erës është kthyer në një metaforë për të bërë një luftë kot. I nderuari Tasim, keni dhënë përgjigje të pasaktë. Faleminderit. Ju Tasim, ju të kaqsi. Faleminderit.
Vazhdojmë tutje. Si duket, ju kandidat mos ta përmendi një element tjetër egon, sigurisht që po e zbuloj se ju gëzoni nga pak kur keni mundësi dhe kohë për të vazhduar lojën. Dhe vazhdojmë me gëzimin tuaj. Shkojmë me pyetjen për gishtin e shpejtë dhe vazhdojmë me kandidatin e tretë. Rënditni këto fjalë sipas numrit të rrokjeve duke filluar nga ajo me më pak. Arta, Minnesota, dentisti dhe elektromagnetik. Rënditja saktë është? Arta, dentisti, Minnesota, elektromagnetik. Dërsa, gjithi më i shpejt, Eva Rustami, Tiranë. Bravo, Eva. Bravo. Jenë për të bashkuar në? Shkë. Përshëndetje për së tretin e këtë emision në ruar shikues, është kandidati tret, Eva Rustami, vjen nga Tirana. Ka përvënduar shkencat sociale dhe infermjeri. Shumë bukur, ju do të jeni përcaktuar absolutisht për shoqërinë edhe në aspektin shëndetësor edhe mental, e? Ndërthurë në bashkë bukur të dy. Po, sigurisht. Eva vjen nga Tirana dhe ju jeni në shoqërimin e? Në shoqërimin e Ersila Muratit, gazetare e TV-kohës, mike imja. Mike Julia. Përshëndetja. Përshëndetja. Një nga rregullat e kuizit milioner është që të mos ktheheni prapa. Ju siguroj se shoqen tuaj, Mikeshën e ke prapa, Erselin e shoh shumë mirë. Përshëndetje. Është një vajzë e bukur me syze, është ajo? Ajo është. Po, atëherë mos u ktheheni prapa. Këto janë rregullat. E nderuara Eva, ju punoni si pedagoge, apo jo? Si pedagog. Arsimtare, e? Pa. Ku punoni? Pranë fakultetit infermierisë. Eva, regulat e lojës janë këto. Ju keni gjithsejt 15 pytje për të arrit në premin për 50.000 euro. Në pytjen e 5 është pragu i parë për 250 euro, 1.750 euro në pytjen e 10 dhe 50.000 euro kur të përgjigjeni në pytjen e 15. Bësi harroni, i keni edhe tre ndihma, telefonomikun, pyet publikun dhe 50-50. Mund të vazhdojmë me pytjen e parë? Cila prej këtyre hahet para se të lindë dhe pasi të vdesë? Pula, lopa, dashi, elefanti. Mendoj se pula është ajo që hahet para se të lindë dhe pasi të vdesë dhe përgjigja ime përfundimtare është nëna. Bravo. Pyetja radhës. Bluzat e bardha quhen arkitektët, pacientët, mjekët apo stilistët? Për këtë s'kam nevojë të mendojnë fare. Mjekët. Nëndësë, por gjithja përfundimtare. Përgjigje shëndosh, bravo. Pyetja e radhës. Çfarë tregojnë shkronjat PS në fund të një letre? Post scriptum, post studiorum, posta speciale, apo pas sirenës? Mendoj se përgjigje e sakt është A, postscriptum, dhe përgjigje e ime përfundimtare është nëna. Sakt.
Cilin qytet shqiptar italianët e quajnë Skutari? Sarandën, Elbasanin, Shkodrën, Gjirokastrën? E kam gjërë shumë herë, jam me Sarandës dhe Shkodrës, por mendoj se kanë quajtur Sarandën në fakt. Ju mendoni apo me gjitha të dyshë, nuk jeni e sigurt? Si jam shumë e sigurt. Kur nuk jeni e sigurt, i keni ndihmat. Po, do ta përdor 50-50, me gjitha të kam gjuar shumë herë këtë. Këtë gjuar? Po. A do të shfrytëzosh ndihmën 50-50 jo zyrtarisht, atëherë mund të shkosh në formë të një analize dhe të eliminosh opcionet. Po, Gjirokastrën e eliminoj. Elbasanin po ashtu, jam mes Shkodrës dhe Sarandës. Jam shumë e bindur për Sarandën, por dyshoj prapse prap. Jo propozoj ndihmën. Po. Nëse nuk jeni sigurt. 50-50. Eva ka kanë ndihmën 50-50. Atëherë vendos për Shkodrën, 9C, përgjigja ime përfundimtare. Me gjithat, arritëm të përgjigja duhur. Sakë. Pyetja radhës. Që mungon në një pantomim? Ndriçimi, zëri, aktorët, apo titrat? Mendoj se në këtë përgjigje përfundimtare është nën B, zëri. Dhe ju keni dhënë përgjigje €250. Nga qëndrimi që ju shoh, keni pak të ndosje, keni nga emocionet apo druheni nga ndonjë konsekuencë do ta keni nëse nuk arrini shumat të mëdhaja? Ashtu si kam dëgjuar dhe kandidat më herët. Jo, kam emocione, nuk e kam nga shumat e mëdhaja, nuk si në shumat e mëdhaja vjen më shumë keq nëse gaboj për diçka që e kam të ditur. Nga kjo mund të ndikë lojë. Nuk besoj se do të gaboni për atë që e keni të ditur. Nuk e besoj. Dhe lirohu pak, shoqja mikesha juaj është mrapa, e se ila, apo jo? Si ndihesh mirë? Shpresoj që Eva të vazhdoj kështu, sepse e njoh për bagazhin, për njohuritë e saj, kështu që them se mund t'i japi shumë. Kështu që juroj fatë. Është kështu si duket sonte gjithmonë, apo është më e hapur? Më e hapur, por duhet ta njohësh mirë. Sigurisht. Eva është beçare, apo jo? Dhe poza ta gjej Adamin, besoj që do të ndryshoj edhe qëndrimi i saj. Se jo. Urojmë. Jeni për të vazhduar? Okej. Pyetja e gjashtë. Si quhet alfabeti që e përdorin të verbëtit? Braj, Ebjad, Abugida, apo kodi i Morseut? Keni parë ndo njëherë alfabetin e tyre? Keni parë ndo njëherë se si shkruajnë? Në fakt, të them të drejtën, jo. Jo? Jo. Prandaj edhe nuk mund të jem shumë e sigurt në përgjigje, kështu që më duhet të shfrytëzoj edhe një ndihmë tjetër për ta kënduar. Këtë rast të publikut. Të publikut. Atëherë publiku, i nderuar, Eva kërkon ndihmën tuaj në pyetjen si quhet alfabeti që e përdorin të verbtit nën A, Braj, B, Ebjad, C, Abugida dhe D, kodi Morseut. Ju lutem shtypni. Nga përqindjet më të mëdha që kemi është A, Braj dhe
atëherë përcaktoheni ju? Në fakt, po mundohem të lidh të paktën termin për të shpjeguar, por me që braj ka më shumë përqindje, vendosë si publiku. Vendosë të besosh publiku, dhe po jo? Të besoj. Dhe përgjigja juaj përfundimtare? Në na. Në na. Luj Braj ishte ai që kishte shpikur, pasi edhe vetë kishte qenë i verbër, dhe pikërisht është alfabeti Braj që e përdorin të verbit. Faleminderit publiku. Pyetja e radhës. Si quhet dega e gjuhësisë që studion tingujt e të folurit njerëzor? Semantik, retorik, forenzik, apo fonetik? Mendoj se përgjigja e saktë në këtë rast është D, dhe përgjigja ime përfundimtare është në D. Fonetik. Semantika studion ndërtimin dhe kuptimin e strukturës së fjalisë, ndërsa forenzika është hetimi që institucionet përkatëse dëshirojnë ndërmarrin, do të thotë. Dhe fonetika është dega e gjuhësisë që studion tingujt e të folurit njerëzor. Eva, kemi arritur në pyetjen e 8. Ju keni siguruar gjithsejt 500 euro deri tani. Ka mbetur vetëm edhe një ndim pa shfrytzuar. Vazhdojmë me pyetjen e 8. Pronar të cilit VIP restorant janë Stallone, Willis dhe Schwarzenegger? Walk of Fame, Hard Rock Cafe, All Star, apo Planet Hollywood? Është fjala për Sylvester Stallone, Bruce Willis dhe Arnold Schwarzenegger. Për ndryshe këto janë restorante zinxhirë që gjenden në gati në të gjitha kryeqendrat botërore. Walk of Fame e përjashtoj si mundësi. Nuk e kam gjuar tjetë. As Hard Rock Cafe, sepse i përket një grupi muzikor, besoj, edhe kjo përjashtohet. Me Soul Stars dhe Planet Hollywood, dyshoj në këto të dyja. Jam më shumë për Planet Hollywood në këtë rast. Janë të tre aktor të Hollywoodit, por që dyshoj edhe për All Stars. Duhet vendosë. Vendosë që përgjigja përfundimtare është në D. Jo, keni dhënë përgjigje të cilën do t'ua tregoj pas marketing. Kur të bëhet milioner dhe me mua është kandidatja
Eva Rustami nga Tirana. Kemi arritur dhe në pyetjen e 8, pronar të cilit VIP restorant janë Stallone Willis dhe Schwarzenegger, Walk of Fame, Hard Rock Cafe, All Star apo Planet Hollywood, Eva ka dhënë përgjigjen përfundare në D. Sylvester Stallone është i njohur nga filmi Rocky. Rambo. Ka dhe filma tjera, po? Sa filma më të mirë se këta, ha? Bruce Willis? Bruce Willis... Die Hard. Konkret... Die Hard, Yes. Yes? Po. Dhe Schwarzenegger? Schwarzenegger, po ashtu si... Se Stallone luan më shumë... Filma aksion, ha? Filma aksion, do me thëmë. Më kujtojnë dy binjakët në fakt. Po. Më shumë ajo më vjen në përmendje Schwarzeneggerit. Ka plot. Danny DeVito. Danny DeVito dhe Schwarzenegger. Po. Në filmin Binjak. Restoranti Planet Hollywood u hapër herë të parë më 22 tetor të vitit 1991 në New York. Në grupin e pronarëve bën pjesë edhe aktorja e njohur Demi Moore, sepse kishte qenë martuar atëherë me shoqërtë e Willis. Bashkëshortë Bruce Willis. Këto restorante në gjithë botën kanë shuplakat e dorës të vendosura në përmure, aty ku i vendosen të famshmit e Hollywoodit. Dhe nëse ju bëheni e famshme, ju preferoj të shkoni të vendosni. Kongu i famshëm. Eva, kemi arritur në përfundim të minutave të emisionit, atëherë mbetimi që ju të vazhdoni prapë në emision në arshëm. Nderuar të shikues, ishte knatësi të kemi kandidatë. Sigur Eva, Kristavgji dhe Tasimi në këtë emision. Dërsa juve ju përshëndesim për vëmendjen, përshëndetje edhe njerë fëmijëve të dashur, faleminderit shumë për përcjelljen tuaj. Miru pafshë në emision tjetër.